Klubi i Notit Kastrioti së shpejti do të thëj për turneun evropian që mbahet në Bazel të Zvicrës. Shpendru Shiti, drejtori klubit, ka treguar se 6 lojtarë për përgaditen për të marrë pjesë në këtë gardë. Klubi i Notit Kastrioti ka fitu të drejten për të paracit në një gardë të jashtëzakonshme të Notit në Evropë, e cila do të bëhet në Bazel të Zvicrës. Kuota të cilin e kanë notorët e klubit Notit Kastrioti, ka bën më të lehtë edhe me një fjalë është hap dera e kësoj gore, pasi që kuotën e kanë shumë të mirë notorët e klubit Notit Kastrioti. Kuotën për me marr pjesë në këtë rast e kanë arrit vetëm 6 notorë, pasi që kuota ka qenë me minutazh edhe me sekunda, nështëta me cinta të sekundit, për me post të drejten për mu paracit një këtë gore në Bazel. Kështu që mundësit financiare nështëta jenë konë të mangëta për me morë pjesë me një grupë matë madhë të notorëve, pasi që nështëta kina mujtë me i hinë hak ndo një notori tjetër, po duke i po kushtet të cilat jënë në klub dhe mundësit bugjetore për me i morë gjithë antartë, e ka bërë të pamundur në këtë rast. Shpenzimet e kësaj gare, klubi po i mbulon vetë, teksa drejtori apelon tek institucionet lokale qëndrore për ta përkrahur këtë klub. Institucionet ekskluzivisht nështë ta për këtë gare, në shumit në Bazel nuk i ka mbulu, na jem në vazhdimësi duke kërku nga institucionet vendore, komunale dhe ato qëndrore për mbulimin e shpenzimeve të kësaj gare, po shpresoj që do të hasëm në mirë kuptimin e tyne, pasi që duke e logarit që është një kupë evropiane në këtë rast se morin më shumë se 20 vendet të botës, edhe po në këtë rast po bajnë thiri edhe në biznese, pasi që është shumë e letë tash për të investu në sport duke e ditë ligjin në fuqi në Kosovë, po sa i përket institucionëve me plot kuptimin e fjallës, po ju garantoj që na densesht kena me paraqit qytetin, kina me paraqit vendin dhe Republikën e Kosovës në përgjësi me klubin e Notit Kastrioti në Bazel. Turneu evropian do të mbahet në fund të muajit maj të këtij vite.